Pas 5 vendeve të ashtu quajtura skeptike, Shqipëria tashmë duhet i trembet një vendi pragmatist që mund të blokoj dhënjën e statusit të vendit kandidat. Çekia është përgatitur për të blokuar një vendim pozitiv në fund të muajt, për shkak të mosmarrveshjeve që shteti shqiptar ka me kompaninë çeke të shpërndarjes së energjisë ÇEZ Shpërndarje. Vendimi që ende nuk është artikuluar nga politika çeke, është zbuluar nga agjencia e lajmeve CTK, e cila citon si burime dhe zyrtar të lartë të Bashkimit Evropian. Sipas burimeve të CTK-s, Praga ka kritikuar edhe më parë faktin se bisedimet ndërmjet Shqipërisë dhe ÇEZ-it nuk kanë çuar kurkund. Madje në artikull nënvizohet se Praga i dërgoi një sinjal Shqipërisë pa kohë më parë, duke treguar se kjo çështje mund të ndikojë në miratimin e statusit të saj, që duhet ta miratojnë të 28 shtetet anëtare, duke se tashmë Çekia do të kalojë fazën e paralajmërimeve duke kërcënuar direkt bllokimin e statusit të vendit kandidat, duke kërkuar megjithse jo në mënyrë direkte ose dëmshpërblimin për ÇEZ ose rikthimin e saj në pozitat që kishte në tregun e shpërndarjes së energjisë elektrike. Në janar të vitit 2013, Enti Rregullatori i Energjisë në Shqipëri revokoi licencën e kompanisë së shpërndarjes së energjisë ÇEZ, dhe shteti vendosi një administrator në krye të saj, si rezultati i të cilit ÇEZ-i e humbi kontrollin mbi shpërndarjen e energjisë. Çështja përfundoi në arbitrazh ndërkombëtar.